Ne kemi pasur një qëndrim të qartë për këtë, ne konsiderojmë që është në shkelje të kushtetutës, po tek e fundit, ne si parti e re, që ditën e parë të krijimit, kemi thënë që data e zgjedhjeve për ne nuk është problem. Pra, ne kemi vendosur që ditën e parë që do futemi në këto zgjedhje kurdo që ato të mbahen dhe nuk ka qenë basti ynë çështja e datës së zgjedhjeve. Po sigurisht që klimën politike në Shqipëri ky dekretim e dëmton, e afekton. Dhe ne kemi mbajtur qëndrimin tonë për këtë çështje. A ka krizë politike, zot Pantuzi? Po sigurisht që ka krizë politike për sa kohë që disa parti nuk marrin pjesë në këtë zgjedhje për arsyet e tyre. Nuk po i hyj arsyeve tani. Krizë ka, po tek e fundit Shqipëria duhet dalë nga kjo krizë dhe nga krizat unë besoj që mënyra më e mirë për dalje janë zgjedhjet. Dhe ne prandaj si parti e re kemi dalë që të futemi në këto zgjedhje dhe për te tyre pastaj Shqipëria dalë nga kriza. Mund të jetë normale këto zgjedhje pa opozitën e vërtetë? Tani e para njëherë termi opozitë e vërtetë është relativ. Por tek e fundit në rast se ato partit do ishin zbuar nga zgjedhjet, sigurisht do ishte një problem shumë i madhë dhe ne do kishim qëndrim krejt tjetër, por për shkak se ato kanë marrë një vendim me vullnetin e tyre të lirë, është edhe përgjegjësia e tyre që nuk marrin pjesë në zgjedhje. Pra nuk është thjesht dhe vetëm përgjegjësia e majorancës, e cila nuk ka plotësuar kushtet, le të themi, por edhe përgjegjësia e tyre që kanë ikur nga sistemi. Ne jemi kundër bojkotit të zgjedhjeve dhe bojkotit të parlamentit dhe djegjes mandatit. Për ju, kush ka më shumë rëndësi, plotësimi standardeve për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, po, apo pjesëmarrja në zgjedhje e bindjes demokratike në këto zgjedhje që janë të kontestuara? Jo, por ne ka më shumë rëndësi standardi i zgjedhjeve dhe vullneti i qytetarëve për të shprehur njërin katër vjet. Kjo është më e rëndësishme gjë. Rezultati i bindjes demokratike pastaj është në plan të dytë. Sigurisht na intereson, po është në plan të dytë. Nëse nuk plotësojnë këto standarde si shkot opozita shqiptare, juve quheni opozit? Tani, ne quhemi opozit sepse opozita nuk është titull. Opozita është raport që një forcë politike vendos me qeverinë. Dhe ne me qeverinë e kemi përballë, ja ku kemi kandidatin përballë qeverisë, dhe ne pretendojmë që të ndryshojmë administrimin e bashkisë së Kilçyrës duke rrëzuar kandidatin e Rilindës. Atëre, binda demokratike në shumicën e rasteve ka bërë opozitën e opozitës. Ky është strategjia juaj politik të bëni opozitën e opozitës? Ky është opinioni juaj dhe jo, sepse në të gjitha deklaratat ju keni qenë kundërshtar me Partinë Demokratike. Unë ju sugjeroj që ta ndryshoni. Ne kemi dalë në këto zgjedhje përballë qeverisë. Në rast se do të ishte Partia Demokratike, ne do ishim një alternativë tjetër, po opozitare. Jemi përballë qeverisë dhe nuk i heqim asnjë presje qendrimit tonë kundër qeverisë.